Prinz Leka në proces divorci me Elia Zaharin e ka par vetën keq kur i shkrua e ati dhe baba i saj. E vën para me agresion kohën kur kypo për qafonte të bijen tre vjeqe, e cila e tona ambjente të oborit mbretër orme në në gjyshin. Si që reportëve ka mësuar ekskluzivisht i pari që sulmoj princin ishte baba i Elias Gjergji, pasi e fiu verbalisht 71 vjeqari një sitagodiste me shkelma të këmbët dhe të rriqët e zvarë nga gjupi kur të më shosh mua të ndërrosh rrug, i thot i zhvjeri. Më pas është Eliajo, që pas të atit i kërkon i shburit princë lekës të largohet nga shtëpia dikure ti. Jam gjitur si për dhe kam gjetur vajzën time të vogël, Geraldina Zogu e Moshës tre vjeq, e cila ka qënë në shosheri në gjyshit të saj, babaj të ishë bashkëshortes të shtetasit Gjergj Zaharia. Në këtë moment, unë kam përshafuar vajzën time dhe shtetasit Gjergj Zaharia, ka filluar me fjalë fyese e kërcenuese në drejtimin tim, duke më thënë ti duhet të ndërrosh rrugën kur të më shikosh mua. Reagimi im para kësaj situate ka qenë duke iu drejtuar Gjergjit që të mos më ofendoj e kërcenoj, sidomos në prani të vajzës, edhe i kam kërkuar që ai të largohet nga dhoma ku un po qëndroja me vajzën. Në dëshminë e tij princi tregon se Gjergj Zaharia ishte shumë i ashpër veç sulmit trup më trup. Ai mori në dorë për ta goditur edhe një staty druri. Reagimi im ka qenë vetë mbrojtës, por Gjergji ka vazhduar duke më goditor dhe më ka grisur gjupin si edhe ka marrë edhe një sen të fort me të cilën më ka goditor. I gjendur me se agresive dhe Gjergji të dhunshëm, Prince Leka ju drejtua me shpetësi komisaratit nëmër një në Tiran, ku edhe bëri denoncimi në kërkoj urdër mbrojtje nga ish gruaja dhe baba i saj, kur ur siguro janë në ligjore dhe mbrojtje në policis, Leka nga komisariati, u paracit në qësotë për të marë ndimjeksore, shëqëruar edhe me kartën për katëse. është gjukata që vendosë për mes një sanse, kërkesën e ti për urdër mbrojtje. Nga në tjetër, Gjertë Zaria dhe Ebia pretendojnë se janë vetë mbrojtur. Leka dhe Elja edhe në fund martesës së tyre vitin e kaluar, ndërsa zyrtarisht e konfirmua nisin e procedurave të divorcit më 15 janar. Pas ndares nga aktoria, Leka ka nisur një histori dhe me blerta cilibashin, fotografe pranë në borit mbretëror.